Lutem, kalop në qikë më këtë e shokë. Kalop kështë që ti lëmë. Ta kemi të pasë. Si quesh? Vetëm pak më këshu. Si quesh? Unë jam Xhaxhai i fatkeqësisë. Je Xhaxhai i Klodianit. I Klodianit. Emri im është Hasan Rasha. Klodi është një djalë ish oficeri. Kam dëgjuar që thonë se ka pas armë. Kjo është në mënyrë absolute e pavërtet. Ai ka qenë i smur, është kuru me ilaçe për nerva, dhe herë të tjera, ka qenë i edhe shtruar për këtë punë. Të shti, ai nuk ka pas armë, gjatë ditës ka punu me babën e vetë, dhe ma vonë është ndjedhë i lodhën. Është shtri në kërbat dhe ka dalë nërën ditë natës, a ma para, u s'kom qënë këtu, nuk mund va thome exakt këtë punë, ka dalë me pi kafe. Kërë kanë njoftu policia vlajnë, sepse djali është arrestu nga policia. Dhe ki ka shku gjesi kur është arrestu djali. E kanë morë e kanë qumë në drejtori, ma vonë kanë thonën që djali ka bo aksident me polici. Ma vonë i kanë thonën që ki ka vdek. Atërë mu më ka njoftu vlaj, kë morë dhe këtu. Tash ma gjatë nuk di që mu thonë. Ka dalë nga shpia këtë djani? Ka dalë me pi kafe, ka pasën di kokra hurma në dorë, i ka lënën në balkon, ka dalë me pi kafe, tani nga kanë thonë përfundimisht që ajo është i vdekur. Dini pëse ndodhej në torë jashtë banesës? Për të pi kafe. Ka qënë i smurë. Për para ka qënë i smurë. Po jo, gjatë ditës ka qënë të punu. Familjarët kanë dëgjuar kësë më të armë? A, që armë shumërë, zëtëni? Nga nga policisë. Ja, po, a i baba i vetë ka qënë të fletë, mërë. A i ka shku se më kanë kapë gjallin policia. E kini parë? Absolutisht jo, absolutisht jo. Asë nuk dim që, vetë me dim se është në morgë. Qëfar prisni nga autoritete? Do të asbardin si shduhet? Kam parasysh të faktin që policia dhe rikani ka dhënë të njoftime zyrtare për personet dhe to që gjithë një armë. Edhe ne mën të vlajt, ju jeni gjithë të ndëruar që vini këtu për të na e zbardhë këtë punë, kërkojmë që kjo të zbardhët deri në funë. Unë ju japë një garanci që vlaj më ka garantua që djali nuk ka pas absolutisht gjë me vete. Se s'ka armë asë shpi. S'ka armë. Se si ka ndodhë, se si është banë, ma gjatë nuk dhe. Presoni të zbardhe si shduhet dhe do dalë e vërtetë. Tani besimin e kemi edhe nga ju, po edhe nga shteti. Jo më shki besim për shteti. Edhe nga shteti. Ka apelin bëni sot policisë? Apelin policisë prej nesh është që këte punë në zbardhje dhere ri në funë si do që tjetë punë. Ka që dohë. Falemderit. Falemderit edhe nga ju, e miru pafshim. Kërkojmë edhe nga nga ju që të nëzbardi këtë punë. Miru pafshim.